Përshëndetje nga OKMED. Sot ju prezantojmë karrigën elektrike portative e krijuar për të ofruar liri, komoditet dhe pavarësi në çdo lëvizje të përditshme. Me strukturë të lehtë alumini dhe dizajn të palosshëm, kjo karrige mund të ruhet dhe transportohet lehtësisht në makinë, në udhëtime apo në shtëpi. Motorët e fuqishëm me rrota all-terrain ju lejojnë të lëvizni me siguri si në ambiente të brendshme, ashtu edhe në terrene të jashtme, pa u shqetësuar për pengesa apo sipërfaqe të vështira. Kontrolli me joystick ergonomik ofron drejtim të lehtë dhe reagim të menjëhershëm, ndërsa bateritë me kapacitet të lartë sigurojnë distancë të gjatë me një karikim të vetëm. Në vetëm pak sekonda, karrigia paloset dhe bëhet gati për transport, e përsosur për çdo moshë dhe çdo nevojë lëvizjeje. Për më shumë informacion ose për ta porositur, vizitoni okmed.al, partnerin tuaj për pajisje mjekësore cilësore dhe zgjidhje të besueshme për kujdesin shëndetësor.